Përshëndetje. Si që keni kuptuar edhe nga titulli, sot vendosa të bëj një rikrijim të make-upit të Franceska Conikut, ose ndryshe e njohur si Franci, një nga influencerat më të njohura në Shqipëri, dhe aka që është një vajzë që unë admiroj shumë dhe e kam shoqe. Të tutorialin e bëre me konsensusin e saj, por shpresoj mos të thojë ndonjë. Qëllimi i këtij make-upi është thjesht për argëtime dhe për nga kurioziteti për të parë si do duket make-upi që bën Franci në fytyrën time. Nëse jeni dhe ju kurioz ta mësoni, të shikoni se si unë e realizova, do ndiqni tutorialin dhe në fund do të ketë një giveaway. Do fillojmë duke hidratuar lëkurën. Unë po përdor kremin Avon Nutra Hydration për lëkurë normale dhe të thatë dhe e aplikojmë në gjithë fytyrën. Franci nuk përdor pothuajse asnjëherë foundation, prandaj vendosa të përdor këto dy korrektor, MBYLLUR Instant Age në ngjyrën light dhe korrektorin e Manhattan Wake Up Concealer në ngjyrën classic beige. Vendosim në pjesën poshtë syve për të mbuluar rrethat e errët. E aplikojmë gjithashtu në zonat ku kemi nevojë për të njëtrajtësuar tonin e lëkurës. Për vetullat po përdor lapsin e vetullave Essence në ngjyrën 04 Blonde. Në mënyrë natyrale mbushim vetullat dhe i japim një hark pasi Franci ka vetullat pak më të harkuara se sa unë dhe më të plota. Tani po përdor Essence Lash and Brow Gel Mascara, unë e përdor vetëm për vetullat. I krahim vetullat me gjelin dhe siç e shihni krijohet një look më i plot edhe më natyral. Për make-upin e syve do të përdorim një ngjyrë roz. Kjo që po përdor unë është Colourpop Superschock Shadow në ngjyrën Bready, por një alternativë tjetër është kjo ngjyra roz në paletën XXL ROSE të Young. Për pjesën e qepallas së syve do aplikojmë një highlighter në nuancën roz, ose mund të jetë një eyeshadow roz ose në ngjyrë silver. Dhe me kujdes e aplikojmë vetëm në pjesën e qepallas dhe e përhapim duke i bërë blend me eyeshadow që aplikuam pak më përpara. Me një pencil brush marrim ngjyrën lila të paletës së Young dhe aplikojmë atë në cepin e syrit. Me një blending brush marrim ngjyrën kaf dhe vendosim sipër ngjyrës lila që aplikuam për të krijuar një hije më natyrale edhe e përhapim mirë duke mos lënë vija të trasha. Marrim një ngjyrë të bardhë, e cila mund të jetë eyeshadow ose një laps sysh, dhe e vendosim në pjesën e brendshme të syrit. Me një pencil brush më të vogël, marrim ngjyrën kaf në paletën e Young dhe e vendosim atë në pjesën poshtë syrit afër qerpikëve. Make-upi Francit pothuajse gjithmonë ka një eyeliner. Unë zgjodha dy eyelineret e mi të preferuar. Eyelinerin nga Avon Super Extend në ngjyrën black dhe Flormar eyeliner pen numër 600. Unë personalisht pothuajse asnjëherë nuk vë eyeliner dhe për mua kjo pjesë ishte pak sfiduese. Maskara që vendosa të përdor është një maskara për cilën kam dëgjuar shumë nga beauty guru ime preferuar amerikane dhe është ajo e Essence Lash Extension.
Kjo është fotoja të cilën unë sapo e pash që Franci kishte postuar më dha idenë për të krijuar këtë video. Tani po e përdor si orientim për të kuptuar se ku duhet të vizatoj nishanet që Franci ka. Thjesht për t'i dhënë këtij make-upi një look më real dhe ndoshta për t'i ngjarë çik më shumë. Për të krijuar nishanet po përdor dy lapsa vetullash, njërin në ngjyrë më të hapur dhe tjetrin pak më të errët. Po përdor dy ngjyra të ndryshme për të krijuar një look më natyral. Dhe nëse i sfumoj me gisht nuk do të duket shumë që janë të vizatuara. Make-upi Francit ka gjithmonë buzë të kuqe ose nude. Unë vendosa të zgjedh versionin nude për këtë make-up dhe po e nis duke vizuar buzët me lapsin e Flormar. Buzëkuqi që po përdor është ai Bella Oggi numrin 02. Është një ngjyrë shumë nude, perfekt për everyday makeup. Për të krijuar atë efektin e buzëve më të plota, me që Franci ka buzë më të plota se sa të mijat, po marr një laps pak më të errët se ngjyra që kam aplikuar në buzë dhe po aplikoj vetëm në pjesët e jashtme të buzëve. Në këtë mënyrë për të krijuar këtë në dukje buzët më të fryra, më të plota. Dhe në mes të aplikoj këtë Gabrini Matte Lip Gloss në numrin 12. Përgjithsisht Franci nuk dallohet që të vendos më shumë produkte në fytyrë, kështu që ky është make-upi që unë rikrijova. Uroj t'ju ketë pëlqyer dhe të shihni ndonjë ngjashmëri. Për mua ishte një sfidë shumë e këndshme, pasi ishte hera parë që po bëja diçka të tillë, dhe ndoshta do më shtyj të filloj të vë më shpesh eyeliner. Dhe të tjera dje ishte ditëlindja ime. Happy birthday to me! Kështu të lëmbati im nga motra. Dhe për ndër të ditëlindjes do bëj një giveaway, një small giveaway. Dhe do të dhuroj këtë setin e parfumit Live, një bashkëpunimit të Kansas me Avonin. Do të merrni një parfum spray që merret me veçan, shishën e plot edhe locionin e plot. Rregullat e giveaway-t janë të thjeshta, do t'i shkruaj edhe në description të videos. Duhet të bëni subscribe kanalit, të na ndiqni në Instagram dhe të lini një koment. Do të lini një koment në këtë video duke u përgjigjur pyetjes: cili është përkufizimi juaj i bukurisë? Dhe bëhet fjalë për bukurinë në të gjithë tërësinë e saj, jo vetëm ato fizike. Ne të LUNARCLIPS jemi shumë kurioz të shohim përgjigjet tuaja, edhe uroj t'ju ketë pëlqyer këtë video, edhe shihemi në videon tjetër.